Teksa Beatrix Ramosa i dedikoi disin Donald Vesha i jep intervistën e parë, ku zbulon dhe disa të pathëna. Shkriu Bora, më pëlqen. Pjesëmarrja e Donald Veshaj në Big Brother VIP Albania ka vënë në qendër të vëmendjes atë dhe vëllain e tij Binjak Romeon. Dyshja përcjelli në çdo lëvizje që bëjnë kohëve të fundit me vëmendjen e marrë dhe po e shijojnë këtë gjë në maksimum. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas daljes së Donaldit nga programi, fansat e tyre po e presin emisionin që u paralajmërua që do të vijë, por që nuk është folur më për këtë projekt, që javë më parë është thënë se është anuluar. Mirë po i zënë kurth, Donaldi shumë shpejt zbuloi se vjen në jetë programi që do të fillojë transmetimin në Top Channel shumë shpejt. E po, gazetaria e pyet, i tregoi idenë e një reklame biznesi ku Donald Veshaj duhet të shtrihej në dëbor. Donaldi u shpreh se i pëlqen shumë ideja e sidomos Logani, shkriu Bora, ka thënë ai. Pas kësaj, kur ju tregua se reklama do të transmetohet në çdo televizion shqiptare, sidomos në Top Channel, ku do të jetë pjesë e çdo emisioni, ky i fundit u shpreh. Më shumë mundësi do të jeni edhe tek ne sepse do ta sjellim diçka të bukur në Top Channel. Ndërkohë, gazetaria është shprehur më bë qefi pasi me zor po e presim të gjithë, ky i fundit është shprehur. Vjem shumë shpejt në Top Channel. Burime të sigurta tregojnë se Donaldi Romeo kanë qenë këto ditë në Top Channel, janë takuar me pronar, gjithashtu kanë vëzhguar edhe punimet e studios.